Shumura në Shqipëri janë krejtësisht jashtë standardit të lëna në harresë dhe që rrezikojnë jetën e banorëve. Një qytetar i është drejtuar redaksisë sonë për të denoncuar gjendjen skandaloze të urës në suk Zvendas. Prej disa vitesh, ura është dëmtuar rënd dhe përbën rrezik për automjetet që lëvizin mbi të. Bazamenti është prej terase dhe i amortizuar. Kavut dhe disa elementet të tjerë kanë pësuar dëmtime. Në videon e mbërritur në redaksin tonë, shihet qartë se si dërasat janë thyer dhe qytetarët e kanë të vështirë të kalojnë, si në këmbë bashkëtu edhe me makinë. Madje nëse do të përballesh në dy krahët me automjete që tentojnë të kalojnë, rreziku është më i lartë pasi shtohet pesha e madhe e automjeteve. Banorët e zonës në disa raste kanë bërë disa rekonstruksione të saj, por ka qenë e pamjaftueshme për shkak se nevojitet ndërhyrje madhore nga autoriteti rrugor shqiptar. Banorët e suk Zvendas se kanë të domosdoshëm qarkullimin përmes urës dhe kërkojnë nga autoritetet që të ndërhyjnë sa më parë. Denoncimi i qytetarit. Ja se si rrezikojmë jetën për ditë për të shkuar në punë në suk Zvendas, na mbajnë me rena këto plera qeveritar. Publikoje të lutem.